Ligjenorët vazhdojnë të stërvite me intensitet gjithmonë për të mos gabuar në asë një ndeshje. Kur kanë betur edhe 4 ndeshje, ata mendojnë që janë ndeshje ku vendoset edhe fati për të kapur vëndin e parë në grupë. Po të ruajmë këtë rritëm me siguria rrimë objektivin, thot sulmuesi Eldion Toplari, i cili për sot shtatë vazhdojnë. Po të regojmë vlera në këtë kampionat dhe meritojmë të jemi pjese superiores. Kemi parë ndeshje decizive ku gabimi me i vogël në alergon nga tituli. Jemi të mobilizuar, të vendosur për të mposhtru kundështarë tamë. Para kemi ndeshjet me Elbasanin dhe Apollonin, dërsa mëtej me luftëtarin e një ndeshje që vendosë gjithë shka. Pozitive është se luem në fushën tonë. Në ndryshim nga faza e parë, jemi bërë më shumë sulmues. Jemi të bindur dhe po luem me ndërshmëri dhe në gjdo ndeshje po shpalosim vlera. Po kërkojmë fitoren dhe sigurisht po bindi me gollat tanë se e përsia jonë është e pa diskutueshme. Po dalim më shumë në pa, harmonia dhe kolektiviteti i ekipit, këtu është edhe merita e dretuesve të ekipit që kanë mundësuar pikërisht këtë veqori të nangulitin. Shpesh herë kërkojnë ekipe se kush do të t'jetë fituës pa marrë parasysh se Pogradeci po lufton dërshmërisht për të zëmë vëndin e parë. Kundërshtari një luftetari është ekipi që ka marrë mjaftë fitore, me rezultat të ngusht ku fitore janë vendosur nga pika e bardhë. Ndryshe janë rezultate tona, ku edhe fitore në transfert kanë bindur me gola që kemi shnuar, përfundon sulmuesi Eldion Toplari.